Hirësi, hetër të dashur, vëllezër dhe motra. Katastrofa më e madhe që ka pësuar ndonjëherë në historinë njerëzimi ishte përmbitja në kohën e Noeut. Atëherë, një pullumb me një deg ulliri në gojë erdhi dhe ishte shenja që Noeu kuptoi që uji ishte larguar dhe toka filloi dhe kthei në gjendjen e mëparshme. Dhe që në atëherë njerëzimi pullumbin me degën e ullirit në gojë e ka si simbol të paqes. Të paqes me Perëndin. Kur Zoti Krisht u pagëzua në Jordan, Shpirti i Shenjtë zbriti te Krishti në formë pullumbi mbi ujërat e Jordanit, që të hapte një kapitull të ri, një paqe. Dhe kjo paqe trupëzoi në trupin dhe në personin e Krishtit, që tashmë ishte midis njerëzve. Njeriu, Perëndia me njerëzit. Shpirti i Shenjtë është personi i tretë i Trinisë së Shenjtë. Nuk është fuqi e papërcaktueshme, është person. Neve ngatrohemi dhe duke e parë atë të shfaqet në dhjatën e re më qartë në forma të ndryshme, ngatrohemi dhe harrojmë që është person. Është person dhe flet në gjuhën e simbolit, siç është simboli që u thash tani. Në formë pullumbi, që tu kujtoj atyre, siç në kohën e Noeut, erdhi një pullumb dhe u lajmëroi për paqen, ja dhe unë tani vi në formë pullumbi, tu lajmëroj që personi që ulem nuk është ndonjë person si të tjerët, nuk është ndonjë njeri si të tjerët. Dhe këtë e vërtetoi dhe Ati me zërin e tij. Ky është biri im i dashur, këtë dëgjoni. Po ku dëgjojmë ne? Ne nuk dëgjojmë. Dhe vjen tani, pas përmbitjes së madhe, njerëzimi u shumua prap, vetëm nga fëmijët e Noeut. Dhe nga brezi në brez, përshkruanin katastrofën dhe përmbitjen që kishin përjetuar. Dhe kishin atë frikë se mos prap, se mos na ndodh ndonjë katastrofë e tillë prap. Dhe çfarë bën? Ajo frikë u kthye në një kull. Ta bëjnë kaq të madhe që të mposhtin frikën e përmbitjes. Dhe kaq të madhe sa Zoti që lejoi përmbitjen mos të ketë fuqi më mbi ta. Kjo ishte ideja që do ngjitemi dhe do heqim Zotin nga froni. Dhe thot Bibla, zbriti Zoti dhe pa qytetin e njerëzve, se të gjithë ishin bashkë atëre, flisin një gjuhë, dhe pa dhe kullën. Dhe çfarë bëri Zoti? Jo për keq, për mirë. Shpërndau njerëzit nëpërmjet
gjuhës i shpërndau në kombe, nuk i shpërndau t'i dënoj, i shpërndau t'i shpëtoj. Pse? Kur ka kombe të ndryshme, lufta bëhet midis njerëzve. Kur ka një komb vetëm dhe njerëzimi është i bashkuar pa Perëndin, lufton Perëndin. Dhe kur lufton Perëndin, kush do ta ndihmoj? Ndërsa kur lufton njëri tjetrin, do t'i ndihmoj Perëndia. Po nuk e la kështu njerëzimin Zoti në luftë, se qëllimi nuk ishte të futeshin në luftë, qëllimi ishte paqja. Prandaj, në Pendikosti, Shpirti i Shenjtë, ai shpirt që zbriti në kullën e Babelit, zbret prap me një formë simboli tjetër. Në gjura zjari, flak zjari, Shpirti i Shenjtë nuk flet do një gjuhë, flet gjuhën e simbolit. Dhe çfarë do të na thot që zbret si zjarr? Zbriti thot dhe shpërndau veten tek gjitha ata që ishin mbledhur atje me një zemër dhe i mbushi nga brenda. I mbushi. Banoi në shpirtin e njeriut, Shpirti i Shenjtë. Ai vend ku ndodhi kjo, nuk dim ku është dhe nuk ka rëndësi, se nuk kanë rëndësi gurët. Kisha nuk përbëhet nga gurët, nuk përbëhet nga ky tempulli. Kisha përbëhet nga ata që futen edhe rinë këtu dhe luten në këtë tempull. Është pika në gjeografi dhe në kohë, në histori, ku mblidhen të gjithë bashkë të krishterët, të adhurojnë Trininë e Shenjtë. Kjo është kisha. Prandaj themi që atë ditë në Pendikosti lindi kisha. E vërteta ishte më e plot. Para Krishtit nuk ishte e plot dhe adhurimi nuk ishte i plot. Pas Krishtit adhurojnë në të vërtet dhe në frim, siç na tha Krishti. Por zjarri, pse zjarr? Zjarri ofron ngrohtësi. Është i ngrohtë. Dhe Shpirti i Shenjtë, kur banon në shpirtin ton, na ofron ngrohtësi. Dhe do dhe ne të përpiqemi atë ngrohtësi ta mbajmë të gjallë duke e fërkuar nëpërmjet lutjes. Nëpërmjet lutjes, përpjekja që bën nga brenda të flasësh te Zoti, ajo ngroh shpirtin. Zjarri gjithashtu mund të ndahet, të shpërndahet dhe nuk pakësohet. Është i njëjtë. Edhe Shpirti i Shenjtë nuk pakësohet, mund të shpërndahet, por nuk pakësohet. Edhe zjarri si zjarri shpërndahet nëpërmjet kishës dhe nëpërmjet gojës të apostujve, dhe ashtu shpërnda në gjithë botën, në gjithë njerëzimin. Gjithashtu zjarri djeg gjërat e papastërta. Kështu edhe kur futet te shpirti i njeriut, i djeg mëkatet. Zjarri ka dhe një gjë tjetër. Ka dritë. Të tregon rrugën.
Çdo gjë tjetër veç Perëndis është errësirë. Vetëm drita e Shpirtit të Shenjtë të tregon rrugën. Prandaj ne duhet të përpiqemi vetëm për një gjë. Brenda në shpirtin ton të kemi ndezur kandilin e Shpirtit të Shenjtë, sepse ai është kandili i virgjëreshave që Zoti i gjeti me kandil të ndezur, dhe vetëm ato që i gjeti me kandil të ndezur ishin të dënja të futeshin bashkë me dhëndrin, dërsa ato që nuk e kishin të ndezur u tha, ikni se nuk një njoh, nuk njeh Zoti njerëzit që nuk ruajtën shpirtin e shenjtë, flakën e Shpirtit të Shenjtë brenda tyre. Por atë ditë Shpirti i Shenjtë në formë zjarri shpërndau dhe dhuratat e tij tek ata që besonin. Dhe si shpërndau dhuratat? Tek njëri dha një gjë tjetër, tek tjetri tjetër, kështu që asnjëri nuk ka të gjitha, por të gjithë këtu bashk i kemi të gjitha. Kur jemi bashk, i kemi të gjitha. Secili vetëm nuk ka asgjë. Dhe çfarë bëhet? Kur jep nga dhurata jote tek tjetri, ke dashuri. Kur vete kërkon nga tjetri dhuratën e tij, ke përullësi. Se dashuria dhe përullësia është bërthama e Perëndis. Atë na tha Shën Joani, Perëndia është dashuri. Dhe edhe ne jemi të detyruar, nëse duam t'i ruajmë, t'i shërbejmë. Edhe janë di mistere që kemi bërë neve që jemi gjithë këtu, janë di mistere që i bëm të pagëzimi dhe mirosja. Pagëzimi, pullumbi, dhe mirosja është dhuratat e Shpirtit të Shenjtë. Dhe të dia këto na i fal kisha, dhe ne duhet t'i ruajmë dhe t'i mbajmë të gjalla deri në fund, deri ditën që do i shfaqemi Zotit Krisht dhe do i dorëzojmë, jo vetëm, si të themi, t'i ruajmë ashtu si që i morëm, por me fruta. Edhe nga që sot festojnë, kemi festën e tërë shenjtorëve, e gjithë shenjtorëve, duhet të dim që kisha e ka vendosur sot këtë të diel festën. Pse? Se shenjtorët janë ata që e ruajtën flakën me gjakun e tyre të gjallë deri në fund, dhe janë shembuj për ne, dhe janë frutat e Shpirtit të Shenjtë, prodhimi i kishës, dhe na tregojnë neve rrugën. Pa mendoni pak, momentin që një i krishter i përndjekur e kishin arrestuar, dhe përpara ati kishte sundimtarin, dhe përreth ti ushtarët e sundimtarit, që ishin gati ta rjepnin të gjallë. Dhe ai, në shpirtin e tij, çfarë kishte? Atë flak. Atë flak kishte dhe atë donte të ruante të gjallë. Edhe pse i ligu lufton që ta shuaj. Dhe martirët fituan këtë betejë. Oshënarët e fituan këtë betejë dhe u bën shembuj të gjallë të ungjillit, shembuj të gjallë të Shpirtit të Shenjtë. Dhe na tregojnë dhe neve rrugën, kështu të bëjmë, dhe kështu të arrim dhe ne të fitojmë kurorën, të nderojmë veten, të nderojmë para ardhësit tanë,
të nderojmë shpirtin e shenjtë që na u besua në pagëzim dhe në mirosje. Amin.